siç kisha denoncuar këtu para jush, vendosin në kontrol të plot nga krimi shtetror i të gjitha të dhënave të këtij vendi, me gjithë mohimet e papërgjegjshme të kreut të këtij shteti që funksionon si një shtet i mafjes. Njoftimi më parshëm rezulton 100% i vërtet. Sot, nga sistemi me meks, i cili përbën kartoteken e punës 30 vjeçare të policisë së shtetit, janë publikuar 105.000 emra shqiptarësh të dyshuar, të hetuar nga policia për krime të llojeve nga më të ndryshmet. Nga sistemi janë ekspozuar emrat në mënyrë që të paralajmërohen të gjithë ata të cilët janë në vëzhgim, janë në hetim, janë në shqyrtim për aktivitetet të ndryshme kriminale. Është ky një moment jashtëzakonisht i rrezikshëm për vendin. Është ky një moment që dëshmon se çdo gjë në këtë shtet të mafjes ndodhet në duart e krimit. Është ky një moment në të cilin Shqipëria bëhet vendi më i rrezikshëm në Ballkan dhe në Europë, pasi paralajmëron kështu kontingjentet e delinkuentëve të saj se janë në ndjekje mbikëqyrje policore dhe se ata për të shpëtuar duhet largohen. Unë informoj gjithashtu se nga data 15 korrik gjerë sot, nuk është marrë as dhe një mase vetme për mbrojtjen e sistemeve. Të gjitha tjerat janë mashtrime. Janë mashtrime. Sistemet janë në mshirën e atyre që po i sulmojnë dhe po i shkatrojnë. Natyrisht, sistemi TIMS, sipas burimeve serioze, është sulmuar nga hakera qeveritarë me qëllimin e vetëm për të zhdukur, dhe dhanat janë zhdukur, për të zhdukur të gjitha gjurmët e lidhjeve të qeveritarëve, deputetëve, me grupet trafikante dhe grupet kriminale, udhëtimet e tyre të përbashkëta, të cilat janë një provë e pa kontestueshme bashkëpunimit të krimit me politikën. Kurse nxjerrja e të dhënave të kartotekës përbën shkallën më ekstreme të dekonspirimit dhe të dorëzimit.
të këti shtetit mafios të rësisht në duart e krimit. Denoj me ashpërsin më të madhe këte veprimtari kriminale, shtetërore, unë e kam të qartë se hacker iranian sulmuan portalin i Albania dhe unë e besoj raportin e publikuar, por unë absolutisht të dhanat faktojnë sa ata nuk janë të vetëm, se Shqipëria sistemet e saj digitale u shkatruan nga kombinime, hakerash, rajonal, europian, por dhe strikt qeveritar. Imaginoni për një moment, një proces që ka filluar në vitin 2000, e 17-18, me publikimin e të gjitha të dhënave për oficerët e shërbimit informativ kombëtar, që përbënte një dekonspirim të sekreteve të NATO-s, njëkohësisht të NATO-s. Proces që u vazhdua me dorëzimin e dhënave personale të 1 milion shqiptare tek patronazhistët e Partisë Socialiste. Proces që u vazhdua me publikimin e të gjitha rrogave dhe që u vazhdua me publikimin e të gjitha targave. A ka njëri sot në një proces të vetëm gjyqësor për të gjithë këtë vërmëtari, e cila ishte absolutisht mirëfilltas qeveritare. Qoftë rrogat, qoftë targat, qoftë dhënat personale të qytetarëve në Partinë Socialiste, u dërguan tërësisht nga agjentë të qeverisë dhe me urdhër të kreu të saj. A ka një të ndalur, të arrestur për të gjithë këtë shemje rrokullisje të infrastrukturës digitale të vendit? Asnjëri, sepse drejtësia është e tëra një vegël, e tëra një vegël e Partisë Shtetë dhe zbaton vetëm urdhrat e saj. Faleminderit.